Qetësia mbretëron në Tal Abyad, qytetin e populluar nga kurdët në veri të Sirisë. Armëpushimi ndërmjetësuar nga amerikanët mes turqëve dhe kurdëve skadoi këtë të mërkurë, por ja ka lënë vendin një armëpushimi të ri. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan dhe ai rus Vladimir Putin ranë dakord në Soçi për të lënë militantëve kurd 6 ditë të tjera afat për të larguar nga zonat veriore të Sirisë. 23 Ekim öğlen Terroristët kurd dhe armatimet e tyre do të qëndrojnë 30 km larg kufirit ton. Fortifikimet e tyre do të shkatërrohen, në zonë do të patrullojnë së bashku turqit dhe rusët. Vendimet janë shumë të rëndësishme dhe do të sjellin një zgjidhje për situatën. Kundërhyrja e ushtrisë turke në veri të Sirisë, veç kurdëve, është edhe presidenti sirian Bashar al-Assad, i cili akuzon Ankaran se kërkon të zotrojë puset e naftës në zonat kurde. Dritën e shpresës e sheh tek prania edhe e forcave të aleatit të tij Vladimir Putin. Marrëveshja Ankara-Moskë nxjerr krejtësisht jashtë lojë amerikanët që tashmë janë tërhequr drejt Irakut. I dërguari special i Washingtonit për Sirinë James Jeffrey tha në Komisionin e Sigurisë në Senat se marrëveshja Moskë-Ankara rrezikon ringjalljen e Shtetit Islamik pasi sjell destabilitet në rajon dhe shkaktare për këtë sipas tij është ndërhyrja turke.